përshëndes të gjithë, mirë se erdhët në emisionin e përjavshëm Diplomaticus, ashtu siç ju kemi dhe informuar për gjatë gjithë kësaj kohe, më 30 shtator u mbajt referendumi për ndryshimin e emrit në Maqedoni, sipas marrëveshjes të firmosur mes kryeministrit grek Aleksis Tsipras dhe të Maqedonisë Zoran Zaev. Duhet thënë se si pasojë e pjesëmarrjes së ulët në këtë referendum mund të konsiderohet i dështuar, por çfarë do të ndodhë më pas këtij referendumi? Do të ndjekim një opinion, një intervistë me Adri Nurellari, është ekspert i çështjeve të rajonit dhe njëkohësisht këshilltar i kryetarit Kuventit Kosovës. Nurellari, përshëndetje, mirë se erdhët sërish. Përshëndetje, mirë se u gjetët. Çfarë pritet të ndodhë tani që referendumi konsiderohet i dështuar? Së pari njëherë duhet ta rishikojmë pak fjalën e dështuar, se është pak më e kuklavitur se aq, për disa arsye. Por së pari them që nuk është e vështirë e quhet dështuar, sepse ata që votuan faktikisht votuan në mënyrë dërmuese, mbi 90% votuan pro. Së dyti do të patë parasysh, dhe kjo është pak një situatë e ngjashme edhe me Shqipërinë dhe me Kosovën, që ne kemi një situatë delikate për sa i përket nivelit të lartë të emigracionit dhe diasporës. Pra, në Maqedoni bëhet fjalë diku tek 25% e popullsisë panon jashtë, duke patur parasysh që këto 25% e popullsisë si emigrantë që janë kryesisht i përkasin moshës madhore, e cila nënkupton që diku te 30% e listave zgjedhore janë të mbushura me banorë të cilët nuk jetojnë në Maqedoni. Pra, dhe është pak e sikletshme kjo situatë, sepse në qoftë se bëhet fjalë për 43% po themi të listave, bëhet fjalë për diku tek edhe qoftë themi që diku te 70% e listave janë banorë aty, atëherë bëhet fjalë që pothuaj 60% e njerëzve kanë votuar. Dhe ky është një problem i mënyrës të konceptuarit të marrëdhënieve që shtetet kanë me diasporën, pa mësuar nga vende të tjera të cilat e kanë zgjidhur këtë çështje, për shembull Shteti i Bashkuar të Amerikës, nëse nuk regjistrohesh vetë nuk ke drejt votosh. Në vendet si në Britanisë, por nëse nuk je rezident për 3 vite rresht, nuk voton. Ka vende të tjera për shembull ku është me vetë deklarim, ku do të deklarohesh që edhe pse je emigrant do të mbash lidhje me vendin dhe vetëm ashtu të mbajnë për lista. Dhe kjo gjë është e nevojshme të bëhet edhe në Shqipëri, edhe në Kosovë, edhe në Maqedoni, sepse prania e një përqindje të konsiderueshme të emigrantëve, një pjesë të mirë të cilëve s'kan ndërmend të kthehen atje. Kujtojmë këtu që për shembull vetëm nga Republika e Shqipërisë për 3 vite rresht të fundit, shtetasit e Republikës së Shqipërisë kanë përbërë të dytët për 3 vite rresht banorë të jashtëbashkimit evropian që kanë marrë shtetësi të Bashkimit Evropian. Pra nga njëra që marrin shtetësi dhe që konsolidojnë, që bëjnë bashkim familjar, që investojnë, siç është rasti i Italisë, për shembull, është e vështirë që të pritet ata të kthehen. Dhe është në pikpyetje madje a kanë drejt ata të vendosin për politika ose për qeverisje në një vend ku ata nuk jetojnë dhe nuk e pësojnë ose nuk i përjetojnë ato politika për cilën votojnë. Megjithatë do të ishte 50.1% për të konsideruar arsye pse them gjë është që do të kuptojmë që de facto pjesa dërmuese e po themi banorëve, rezidentëve të Maqedonisë kanë votuar. Dhe së dyti, ata që kanë votuar në mënyrë dërmuese, po themi 90% kanë votuar pro. Kështu që është pak e vështirë ky interpretimi këtë i dështuar. Formalisht nuk e ka përmbushur atë objektiv, por duhet kuptuar që është e vështirë që të nxirren votime shumë njerëz, shumë pjesëmarrës për çështje. Ka specifikat e veta, qoftë votim për referendum, qoftë votimi për zgjedhje parlamentare, që votim për zgjedhje lokale. Bëhet fjalë për emrin, që është e rëndësishme. Jo, po është çështje, prapë është çështje, sepse kur angazhohen në zgjedhje parlamentare, ka shumë kandidatë të cilët bëjnë pushatat e tyre, angazhojnë rrjetet e tyre, miqësitë e tyre, familjarët e tyre, dhe kjo është arsyeja pse pjesëmarrja në votim në zgjedhje parlamentare gjithmonë në sistemet e stilit Westminsterit parlamentar, po themi, edhe presidenciale deri diku, sistemet parlamentare, zgjedhjet parlamentare marrin më së shumti pjesëmarrës, kanë angazhim më të madh në votime, bie deri diku te zgjedhjet lokale, e mandej për referendume në përgjithësi pjesëmarrja në referendume është më e ulët se sa zgjedhjet parlamentare, më përjashtim aty tek tu që është shumë e madhe. Edhe kjo është një çështje që duhet të adresuar, duhet të marrë konsiderat përpara se të votojë për të referendum dhe përpara se të caktojë dhe të shikojë targeti 50% si një target i domosdoshëm. E çfarë ndodh më pas? Po duhet sqaruar me opinionin publik që kjo ishte një referendum jo detyrues, jo obligativ. Ishte këshillues. Për këtë arsye nuk ka efekte obligatore, është efekt orientues për të kuptuar edhe për dëshmuar në mënyrë humorin ose klimën e opinionit, bindjen e opinionit publik. Dhe për ta bërë më të lehtë për partitë mandej në kohë dytë kur shkojnë në parlament marrëveshje që ta ratifikojnë. Duhen 2/3 e parlamentit gjithsesi.
Kështu që si të dilte kjo me 50%, si mos dilte prapë se prapë kjo çështje duhet kalonte në parlament për të marrë bekimin e 2/3 të votuesve, kështu që zoti Zaev ka thënë që do kalojë parlamentin, që aty nuk kalohen, aty do shkojnë në zgjedhjet të parakohshme. Një ndër arsyet pse e bëjnë të referendum është që në farë mënyrë për një çështje kaq delikate, ku është shumë e lehtë, sidomos me gjarkat e ndezur ballkanik, edhe me këtë lloj trashëgimie të ngarkuar ndëretnike që kemi në turretin ndëretnik, është e rrezikshme që dikush që bën një marrëveshje të lloj, është e rrezikshme që të konsiderohet damkose si tradhtar, dhe që ata që votojnë të marrëveshje lehtësisht me këtë zallamahin e inflacionimit të deklaratave mund të konsiderohet tradhtar nga njerëzit e vet, dhe prandaj edhe vendosën në një farë mënyrë referendumin që ta lehtësojë të barë, sepse në momentin që populli flet kështu, atëherë politikanët e kanë më të lehtë, nëse populli jep orientimin pro, me rrugën e referendumit, politikanët e kanë më të lehtë që ta votojnë, sepse ashtu edhe në këtë mënyrë dëshmojnë se janë duke ndjekur zërin e opinionit publik dhe vullnetin e popullit. Gazetat britanike të Guardian e quajnë të dështuar dhe shkruan se qytetarët e Maqedonisë zgjodhen Rusin, Putin, përballë Bashkimit Evropian. E shikoni ju kështu? Po deri këtu kjo është nuk është se si u projektua e gjithë çështja. Deri diku të çon të mendosh këtë gjë. Dhe nuk është çudi, po shikoni për shembull anketat e popularitetit, po themi. Nëse qytetarët e Republikës së Shqipërisë ose të Republikës së Kosovës janë në mënyrë decisive, po themi, janë pro-amerikan, nëse u renditet në vende ndryshme të cilët ata do simpatizonin ose mbështesin e pëlqenin, do të thënë që për komunitetin maqedonas brenda shtetit të Maqedonisë, përqindja më e lartë e popularitetit është për Rusin. Pra, nuk do të visi surprizë kjo, sepse Rusia për një kohë gjatë ka investuar aty për të krijuar një popularitet, një reputacion. Kujtojmë këtu shkrimin e The Guardian të parvjetshëm, po edhe të tjera raporte ndryshme ndërkombëtare që kanë vënë në dukje se Rusia është angazhuar dhe është përfshirë në mënyrë drejt për drejt politikën e brendshme të Maqedonisë, duke dashur ta përdorë Maqedoninë si një mjet për destabilizuar dhe për të penguar shtrirjen dhe zgjerimin e Aleancës Atlantikut. A rrezikon ta destabilizojë Maqedoninë rezultati i referendumit? Absolutisht po, sepse kjo me përpyetje parlamentin, kjo ka qenë, si thua, edhe strumbullari kryesor i krijimit të këtij koalicioni, ka qenë Zaevi praktikisht e ka pasur si kalin kryesor të betejës, edhe për cilën e ka marrë simpatinë, mbështetjen e ndërkombëtarëve, ka marrë në farë mënyrë edhe bashkëpunimin pothuaj së mbyllurazi të partive shqiptare, të cilat linjë me një ndasit ose rezervat që kishin për Zaevin dhe LSDM-n, vetëm për hir të zhbllokimit të rrugës drejt integrimit euroatlantik të Maqedonisë. Tani më kjo gjë, si thua, e trondit të lloj besimie të shpresë dhe këtë pritshmërie të shqiptarëve se Zaevi me vërtet do ta shtypë përpara këtë proces. Kështu që besoj se edhe nëse bëhen zgjedhje të reja, vështirë se ato zgjedhje do kenë rezultatin e mëparshëm për Zaevin, i cili ja doli në zgjedhjet e kaluara të binte një pjesë të mirë të elektoratit shqiptar se ai do të zhbllokonte rrugën drejt integrimit euroatlantik dhe do të shërbente si lokomotiva e demokratizimit të Maqedonisë dhe zgjidhjes së problemeve të trashëguara nga kaluara. Njëkohësisht, Adri, është për të vlerësuar fakti se qytetarët e Maqedonisë nuk dorëzohen lehtë edhe përballë kërkesave të ndërkombëtarëve. Ky është një kundërshtim interesant që duhet vënë në dukje, edhe le të kuptoj pak a shumë edhe faktin se Bashkimi Evropian vetë ka neglizhuar për një kohë gjatë Ballkanin Perëndimor, e ka marrë të mirëqen, sikur e kanë në xhep, dhe shpesh e ka shpërfillur, duke menduar se vendet e Ballkanit Perëndimor nuk kanë plan B, nuk kanë plan 2, nuk kanë ku shkojnë tjetër, dhe për një kohë gjatë ajo politika që ekziston në Bashkimin Evropian e kulaçit dhe kërbaçit, kryesisht ka konsistuar më tepër në kërbaç se në kulaç. Arsye pse them gjë është, ja po ilustroj faktikisht me iniciativën e Ballkanit Perëndimor, një iniciativë që ndryshoi dhe procesi i Berlinit, si një nisëm e vonuar e Bashkimit Evropian ku befas rikujtohet se ka në ombrellën e vet të influencës dhe të përgjegjësisë ndërkombëtare edhe Ballkan Perëndimor dhe takime të shumta të panumërta me idenë e interkonektivitetit, me po themi këtë ndërvarësisë, po themi ndërlidhjes qoftë në formën e transportit, por edhe logjistikës, komunikacionit elektronik edhe energjetik e kështu me radhë. Pra, edhe kryesisht në kuadër të ngritjes së pritshmërive të mëdha,
por pa para, pra nuk kemi para akoma kulaç. Në qoftë se themi me shprehjen e tyre në anglisht shkop edhe karota, nuk ka karota për Ballkanin Perëndimor. Dhe këtë vakuum e kanë shfrytzuar po themi aktorë të tjerë, të cilët nuk janë detyrimisht në një vijë të orientimit me Bashkimin Evropian edhe SBA. Kujtojmë këtu angazhimin e Kinës, nismat e Kinës për të për të zbrazur një pjesë të rezervave të mëdha që ka monetare, duke dhënë hua buta në investime të rëndësishme infrastrukturore në rajon. Maqedonia është një përfituesve prej saj, autostradë, trena, kështu me radhë, po ashtu Serbia, pra ndërkohë që Bashkimi Evropian ende flet do japin kaq para të cilat do bëjnë këto projekte, madje me këto projekte mund të merren grante ose mund të merren kredit buta, Kina veç është duke i hedhur këto para. Domethënë, me thonë shkojmë jashtë kufirit të Shqipërisë, shkojmë Malzi për shembull, ku është duke ndërtuar autostrada Tivar-Boljari me para kineze, shikojmë Beograd-Budapest, treni shpejtësisë lartë, shikojmë në Maqedoni që është përuar tashmë autostrada që shkon në Gjevgjeli, po ashtu është duke u përfunduar autostrada Kërçov-Ohër, kështu që ndërkohë që Bashkimi Evropian flet shumë, ne kemi këta aktorë që shtohen, e forcohen, njëjtën që mund të thuhet për Rusinë, e cila është ndër investorët kryesorë në pjesëmirë të vendeve të Ballkanit, me thonë shikojmë sektorin energjetik i cili dominon në Maqedoni. Kemi Turqinë po ashtu si aktor të rëndësishëm rajonal, i cili në farë mënyrë po zëvendëson këtë zbrapsjen e pranisë si investorë huaj e Greqisë. Megjithatë Bashkimi Evropian deklaron se është investitori kryesor në rajonin tonë. Po, në blok, po. Por po të shikohet pastaj në përzera, është pak e vështirë që të besohet kjo gjë. Megjithatë, po themi që në këto momente Bashkimi Evropian është duke psuar prej asaj që ata e quajnë fatigë ose lodhja e zgjerimit, pra pritshmëria prej kohë gjatë për të zgjeruar në farë mënyre e bën të vështirë për forcat liberale pro-evropiane, pro-integrimit, që ta mbajnë ndezur entuziazmin dhe të vazhdojnë të fitojnë vota me premtimin e integrimit, sepse kur qytetarët presin tepër gjatë, ata zgjedhin më mirë alternativa afatshkurtë dhe të prekshme se sa iluzionet e së ardhmes. Dhe kjo është një farë mënyrë edhe diskreditim dhe delegjitimim i projektit evropian në sytë e qytetarëve të Maqedonisë, të cilët për hir të vërtetës kanë pritur shumë më tepër se të tjerët. Ju kujtoj këtu që Maqedonia ka marrë status stabilizmi asociimit pak pas luftës civile në 2001 dhe është vend kandidat për 2005-s. Pra një lloj bllokimi edhe pak i parësyeshëm, të cilët qytetarët e Maqedonisë kanë parë edhe si një lloj sfide, po themi, pak si të pandershme, sepse ata kanë parë si një fuqi, një forcë më e madhe, një lloj përplasje Davidi dhe Goliathi në farë mënyrë, ku e kanë parë veten si viktima të kapriçove të një shteti më të madh, i cili vetëm se kishte mundësi ja doli të bllokonte këto procese. Dhe fakti që Bashkimi Evropian e ka konsideruar më tepër si çështje mes dy shteteve, por nuk ka marrë krah në këtë lloj përplasje midis Greqisë edhe Maqedonisë, shumë qytetarë të Maqedonisë kanë konsideruar si diçka të padrejtë, sepse për ta, për një pjesë të mirë të tyre, është absurde që mos marrin një emër vetëm se Greqia pretendon atë emër, nga që dikur ka pasur 2500-2600 vjet më parë ka pasur shtet me atë emër. Pra në farë mënyrë për Maqedoninë, po themi, dhe maqedonasit, kjo është një sfidë dhe një vend, një pikpyetje mund në zemër të krenarisë të tyre dhe të identitetit të tyre. Për Greqinë bëhet fjalë për një rivendikim të një shteti grek, po themi, antik, dhe një lloj lidhje zbet me krajinë ekzistuese të Maqedonisë, që për nuk është e kërcënuar shumë, se ashtu kështu bëhet fjalë që Maqedonia do futet në NATO, bëhet fjalë që Maqedonia do futet në Bashkimin Evropian, kështu që janë të dyja këto aureola të paqes dhe të mirëkuptimit, dhe nuk ka se si Maqedonia edhe me zbetësinë, edhe me butësinë, edhe me dobësinë e saj, të mund ta kërcënojë suverenitetin e shtetit të Greqisë vetëm se ka emrin e një krajine. Pra në farë mënyrë maqedonasit e kanë parë veten edhe si të lëmë pasdore edhe të nëpërkëmbur, si ata doptit të cilët ju nështrojnë presionet që vijnë nga Brukseli dhe që ju është dashur të lëshojnë vetëm se janë më të vegjël e më të dobët. Pra, edhe prandaj është këtu të kuptuar edhe arsye pse fushata për bojkot ka pasur relativisht sukses, sepse shumë qytetarë. Presidenti Ivanov bëri thirrje pak ditë përpara referendumit për ta bojkotuar. Pra, një sfidë e hapur ndaj komunitetit ndërkombëtar,
ndërkohë që liderët botror e kishin takuar atë për ta bindur. Nuk është pikpyetje kjo, zot Ivanov ka qenë një ushtar i bindur i partisë vetë, për një kohë gjatë partisë shqiptare e kanë kontestuar legitimitetin dhe lishmërinë e zgjedhjes së tij dhe postit të tij dhe sjelljes së tij si president, sepse ai ka qenë haptas i një anshëm, duke vënë pikpyetje të dimensionin e brendshme dhe debatet partijake të Maqedonisë, kështu që nuk është surprizë për ta që të mbajtë qendrim, por e vërteta është që ishin populli që folin fundit dhe duhet kuptuar se aty ka më shumë se sa thjesht viktimat propagandës, dhe të kuptuar që kjo është një lloj letre lakmusi edhe i entuziazmit për integrim evropian. Edhe anketat e tregojnë të gjë, ka një rënje të ndjeshme të besueshmërisë së shpresës në shumë vende të Bashkimit të Ballkanit Perëndimor për sa i përket perspektivës evropiane. E shohin aq larg, aq distante sa nuk mendojnë se ja vlen Baraqiran me bo sakrifica, po ashtu shumë prej liderëve. Sakrificat janë për të mirën tonë, fakt, por po ata nuk qytetarët nuk mendojnë ashtu dhe një pjesë e mirë, po ashtu edhe forcave liberale janë dorëzuar ndërkohë, pikërisht sepse nuk kanë parë që Bashkimi Evropian në farë mënyrë të jetë aq proaktiv dhe aq angazhuar. Kujtoj këtu vendimin për t'ia vonuar Maqedonisë dhe Shqipërisë negociatat një vit, ajo lloj nëpërmjet insistimit të Francës, po edhe disa vende të tjera si Hollanda e tjera, me atë skepticizmin e tyre dhe duke bërë më shumë hesap interesin elektoral partijak të zgjedhjeve që u afrohen atyre se sa të mirë në Bashkimin Evropian dhe interesin e paqes edhe po themi konsolidimit të stabilitetit në Ballkan. Vetë ajo vonesë një sinjal negativ dhe dekurajues sepse marrëveshja u bë, u firmos, në një farë mënyrë u firmos dhe u bekua në samitin e Sofjes, ishte një entuziazëm i cili meritonte të shpërblehi. Pa ishte nevojshme që Bashkimi Evropian duhet të jepte karrotat e veta, në qoftë se këta ishin në gatshëm të harin të shkopin, po themi, edhe ta transformonin identitetin e tyre, do duhet që edhe Bashkimi Evropian të jepte sinjalet e veta, gjë që nuk i dha. Kështu që unë mendoj se ka kontribuar edhe Bashkimi Evropian në këtë çështje me këtë lloj, po themi, shpërfillje që erdhi si pasojë mos hapjes së negociatave, pa çka se Maqedonia ka qenë vendi i parë në Ballkanin Perëndimor, i cili është bërë vend kandidat për Bashkimin Evropian. Pra edhe ajo ka lënë shenjën e vet të hidhur dhe ka siguruar, po themi, një pjesë mirë të skepticizmit edhe të dyshuesve të cilët mandej kanë abstenuar. Krahasoj qëndrimin e presidentit të Maqedonisë Ivanov për të mos lëshuar pe për ndryshimin e emrit me qëndrimin e presidentit Thaçi, i cili është i gatshëm të ndryshojë kufijt me Serbinë. Ju keni qenë për një kohë gjatë në fakt këshilltar i presidentit Thaçi. Si e shikoni këtë idenë e tij për ndryshim kufish? Do të thënë që Maqedonia, po themi, në krahasim me Kosovën, lë shumë për dëshiruar për sa i përket vullnetit për ndërtuar paqe dhe për të zgjidhur problemet e kaluara nëpërmjet dialogut. Kosova ka qenë shumë më para. Pra, i hapur për paqe dhe dialog. Po edhe Kosova në vetvete, sepse ne kemi një proces të dialogut prej 2011-s, i cili ka rezultuar në mbi 20 marrëveshje teknike, një pjesë e mirë e cilave janë zbatuar ose janë duke u zbatuar. Ka shumë pikpyetje për këtë në fakt. Jo, ka shumë interpretime, se pikpyetje s'ka, ato janë marrëveshje të nënshkruara që por që nuk janë zbatuar. Një pjesë po, një pjesë janë duke u zbatuar, një pjesë janë zbatuar tërësisht. Për shembull, është zbatuar marrëveshja për shkrijen e strukturave paralele në aspektin e sigurisë, aspektin e drejtësisë. Vitin e kaluar janë emëruar prokurorët e gjykatës në veri të Kosovës, edhe ndërkohë janë duke bërë konkurse dhe filtrimi për ish pjesëtarëve të strukturave paralele për të bërë pjesë të policisë së Kosovës. Pikat kufitare të veriut janë prej kohësh funksionale dhe monitorohen prej doganës së Kosovës, ka rezultuar në një ulje të kontrabandës dhe shtimit të ardhurave në dogana. Njëra gjë mund të themi për kontrollin e kufirit. Kemi një menaxhim funksional të integruar të kufirit në bashkëpunim me Serbinë. Gjithë territori është i mbuluar mirë, po themi, pjesën kufitare midis Serbisë edhe Kosovës, çka ka ulur qoftë trafiqet, qoftë kontrabandën. Janë shumë marrëveshje që mund t'i listoj, kemi kodin, në fund mund të thrisin Kosovën me kodin e vetë ndërkombëtar, një kosto prej 60 milionë eurosh në vit
ka qenë në xhepat e qytetarëve, pikërisht se është dashur që të huazohej kodi ose i Monakos ose i Slovenisë. Marrëveshje për qarkullim, për njohjen e dokumentave, mund të udhtohet lehtësisht me karta identiteti. Sa i përket kufirit? Pra ka janë shumë marrëveshje të cilat janë zbatuar. Njerëzit tani më aq shumë i përdoren intensivisht. Për shembull vetëm në vitin e 2017 u garit diku tek 1.2 milion vizitat me karta identiteti ose me dokumenta identifikimit të Kosovës, të qytetarëve të Kosovës në Serbi. Është një ndër kanalet kryesore të komunikimit, qoftë tregtisë, qoftë vizitave që bën ata ardhmë. Kështu që gjitha këto janë rezultat i procesit dialogut dhe qytetarët ja vjelin frytat dita ditës. Kemi familje komunave në veri ku marrin pjesë, kështu që dialogun shumë roz. Jo, dialogu është funksional, është i prekshëm, domethënë nëse krahasojmë neve në të kaluarën ku beshin barikade dhe nglashanic jo më në veri, nëse krahasojmë në kaluarën ku bojkotohej institucionet dhe ishte e pamundur të kishe u dogjën pas pavarësisë dy pikat kufitare Jarin dhe Brnjak dhe për vite me radhë aty kalonte kontrabanda ose çdo farë formë kriminaliteti, ata tani faktikisht po të shkoni atje gjeni njerëz me uniformë të Kosovës. Pra nuk është shumë roz, ama ka sjellë një ndryshim dramatik të realitetit që ka sjellë për shembull çdo mjafton të shikoni për shembull agjencinë tatimore çdo vit me qindra biznese të veriut të Kosovës regjistrojnë agjencinë tatimore të Kosovës, që sjellë edhe shtimin e të ardhurave, por edhe vënien në mënyrë të formalitetit edhe në veri. Pra hap pas hapi ky dialog e ka sjellë rezultatin e vet. Ble akoma për dështuar për sa përket disa marrëveshje, për shembull energjetikën mund ta vënë duke, e cila enda bën peng të pa aktivizuar linjën interkomisionit Tiranë-Prishtinë, por dialogu në përgjithësi i ka sjellë rezultate të prekshme gjithë qytetarët e Kosovës. I dakord për ndryshimin e kufive? Në qoftë se bëhet fjalë për të mundësuar korrigjimin e një padrejtësie historike të bashkimit të Kosovës lindore me Kosovën, unë jam më se entuziast. Faktikisht kjo është në preambullun e Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë, është pjesë e vetëvendosjes, drejtës për vetëvendosje të qytetarëve të luginës së Preshevës, prandaj të gjithë do e donim një zgjidhje për çështjen e Preshevës, por ja është Mitrovicën po nuk do doja ta shtija këtë mënyrë. Nëse pari të themi njëherë që cili është propozimi i presidentit, edhe a jemi dakord me këtë propozim. Mandej nëse ka lëshime ose ka, po themi, gjëra në këmbim që duhen dhënë, ato do vinë kur ka mungesë informacioni në fakt. Po normale, ta shpjegoj të para. Për sa nëse bëhet një marrëveshje ku njihet Kosova dhe për më tepër lugina e Preshevës bëhet pjesë e shtetit të Kosovës, ky është lajm i mirë për të qytetarët. Besoni se Serbia do e jepte të gjithë luginën padyshim. Jo vetëm thjesht Preshevën. Po s'kemi pse mos ta kërkojmë, pavarësisht se do ta japi apo jo, meqense ata ngatshëm me striktë çështje në negociata. Pra, për ta sqaruar, dhe prandaj është pak qesharake edhe protesta para pak ditëve vendosjes, sepse vendosja me flamuj kombëtar pretendon se dilte me mbrojt kufit e Republikës Kosovës, pra nuk ishte asnjë simbol qytetor të Kosovës. Ky është absurditeti i parë, dhe absurditeti i dytë ishte se faktikisht po dilën protestë kundër një propozimi presidentit për bashkimin me Kosovën lindore, me luginën e Preshevës, që nënkupton një vetvendosje të qytetarëve të bashkomasve të tanë të luginës së Preshevës, pra i bie që vetvendosja dilte drejt për drejt kundër parimit të saj thelbësor dhe vetë emrit vet, sepse në fundit përhyrësve vërtet do thënë që 92% me mbi 90% banorët e luginës së Preshevës janë deklaruar se duan bashkimin me Kosovën. Së dyti i bie me dal kundër edhe parimi tjetër edhe vullneti tjetër të vetvendosjes që është bashkimi kombëtar. Bashkimi, po themi, i luginës së Preshevës me Kosovën është një mini, po themi, përmbushje e aspiratës sonë kombëtare të shqiptarëve për jetuar në një shtet. Kështu që në mënyrë të drejtë për drejtë vetvendosja me të protestë del kundër parimeve kryesore të saj, që ka pretenduar edhe që ka pasur në thelb territorisë të saj. Pra për sa kohë thuhet lugina e Preshevës, unë edhe sipas vetëvendosjes Kosova humbet territor. Unë nuk e di këtë gjë. Presidenti thotë që nuk lëshojmë, nuk ka ndarje, nuk ka shkëmbim territoresh, nuk kam arsye me besu. Kur të vijë ajo marrëveshje, atëherë ta shohim edhe padyshim që kur ishte shumë vonë deri atëherë. Jo, s'është vonë, nuk ka vonë, se marrëveshja do shkojë do ratifikohet. Nëse nuk ratifikohet, nëse marrëveshja nuk nështrohet vullnetit të popullit nëpërmjet 2/3 me parlament ose një referendumi, marrëveshja nuk ka vlerë. Kështu që nuk është as pak vonë, atëherë mund të flasim tamam për te spekulimeve. Nëse realizohet një marrëveshje. Ju pyet diçka me interes, faktikisht edhe se u spekulohet shumë, pse s'din ose a din qytetarët.
duhet të sqarojmë njëherë që në shumicën e rasteve negociatat bëhen me dyert mbyllura. Për një arsye shumë të thjeshtë e të kuptueshme se asnjë politikan, asnjë vendimar nuk do donte që të merrë vesh në publik se çfarë do ishte i gatshëm të jepte pa u siguruar që para atij do japi diçka që ta quajë të vlefshme ose të baraz vlefshme këtë kompromis. Pa ç'kuptim ka që të merret vesh për shembull Vučići që është i gatshëm edhe nga ana e tij për themi, që të merret vesh se ka qenë i gatshëm me lëshu Kosovën pa marrë gjë në këmbim. E njëjta gjë këtej. Pra në përgjithësi në negociatat sigurohet, po themi, që maksimumi i konfidencialitetit derisa të kryhet marrëveshja. Kuptohet duke konsultuar me palët e rëndësishme, duke siguruar që ata që e bekojnë marrëveshjen edhe do garantojnë zbatimin e saj. Palët ende janë duke negociuar, shumë prej deklaratave që ne dëgjojmë janë pjesë të këtyre negociatave. Gjuha diplomatike nuk bëhet vetëm nëpërmjet tryezave, bëhet edhe veprimeve ose akteve që mbase opinionin e përgjithshëm që nuk është në thellësi, nuk e kupton pse bëhet, por ndërkohë audienca është ditë kund. Adri, shumë faleminderit për bisedën. Faleminderit për ftesën, kënaqësi gjithmonë. Shumë kënaqësi. Shikues të nderuar, ju falenderoj për vëmendjen. Mbas ushqimi javën tjetër, vjonit na shkruani mendimet tuaja në faqen tonë në Facebook, emisionin mund ta ndiqni edhe në YouTube. Bashkë mirëpafshim.